paličio, daljani proces ili ćete učili baš kak je arvost inexistentno paličio. Për sa kohë të jetë ky njeri në kryet punve, patërdia do të vazhdoj, vrjedhja do të vazhdoj, paliqëmëria do të vazhdoj. E gjitha kjo që shikoni ju, e gjithë kjo patërdi, e gjithë kjo vjedhje, e gjithë kjo dhunë, e gjithë kjo grabitje, shvatje e parave të tuaja, parave të shqiptarëve, e pronave shqiptarëve, ka një dhe vetëm një emër, Edi Rama. Ai është përgjegjës për gjitha këto. Ai do të mbajë përgjegjësi deri në 1%. Protestoni të hënën, Kryebashkiaku është Oturaku i Edi Ramës. Zoti Basha, do protestoni ditën e hënë bashkë me artistët? Partia Demokratike ka qenë pranë artistëve çdo sekondë, do të vazhdojë të jetë pranë tyre. Dhe ne bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve që të vazhdojnë mbështetjen për këta njerëz, sepse po mbrojnë diçka që i përket gjithëve, por po mbrojnë po kështu shumë më shumë se sa një godinë. Po mbrojnë vijën e fundit, pas cilës ndodhet një popull i tërë para diktaturës, para regjimit. Zoti Basha, sipas Zotit Rama, janë të vërteta? Do të kaloj këtu orë të tëra sot dhe do të jem pranë tyre gjatë gjithë kohëve në vazhdim. Unë drejtues të lartë Partisë Demokratike dhe gjithë opozita. Dhe vaja frikësoheni, i frikësoheni fakti që protesta Astirit përfundoi në një mënyrë të hidhur dhe nëse marrim parasysh edhe faktin që nuk u bë ndoshta ajo rezistenca fizike siç u thate nga vetë Partia Demokratike, mund të ketë teatri kombëtar të njëjtin fat sikur edhe Astiri. Këta janë një regjim hajdutësh dhe hajdutët preferojnë hilet. Në orën 5 të mëngjesit shkuan tek Astiri. Dhe ndërkohë që njerëzit tanë mobilizuan për fat keq me gaz lociellës dhe me dhunë, ata kishin larguar një pjesë të mirë të familjeve. Prit një sekond, të kthej një përgjigje. Respekt kolegëve. Ajo s'është pyetje për mua, është pyetje për hajdutët. Po hajdutët ju se pyesni dot apo jo? Pyesim. Jo, po nuk ju kthejnë përgjigje hajdutët. Si pyesni dot e kanë fjalën që si ju japin mundsinë. Tani një gjë do të kuptoni. Ne jemi këtu sot. Shqiptarët janë këtë gjendje ekonomike për shkak të tij. E gjithë kjo batërdi, e gjithë kjo vjedhje. Jemi vetmi vend në botë që qeveria në vend që ndihmon njerëzit, i ka braktisur ata dhe do të grabis 30 milionë euro këtu me aferën e teatrit. Jemi vetmi vend në botë ku në vend që ti kushtohet vëmendje luftës kundër koronavirusit dhe pasojave ekonomike të koronavirusit, e gjithë vëmendja e Edi Ramës, e kryeministit të vendit, është grabis prona publike. Dhe e gjitha kjo nuk është e papritur për asnjërin prej nesh, as për ju. Ka 7 vite keq menaxhim, ka 7 vite vjedhje, ka 7 vite dështime, ama koronavirusi, pandemia tregoi fytyrën e vërtet, sepse ku nuk ndalesh as para një të keqe kaq të madhe, globale, si pandemia, nga zakoni i vjetër i vjedhjes, i dhunës dhe i mashtrimit, do të thotë që i pa shpresë. Ndaj edhe për shqiptarët është fare e qartë mendoj sot, se ka një dhe vetëm një rrugë që të ndalë kjo vuajtje, të ndalë kjo dhimbje, të ndalë kjo batërdi, të ndalë kjo krizë ekonomike. Do është largojmë shkaktarën një orë më parë. Zoti Basha, si pa mundsoni shumë gjëra zjarrt është. Fani? Do e pamundsoni shumë gjëra teatrit. Si do e pamundsoj unë shembin e teatrit? Unë jam këtu për të treguar solidaritetin tim personal të opozitës dhe për të kërkuar gjithë qytetarëve të jemi solidar për të mbrojtur një vit kuqe të demokracisë. Kjo është detyra jonë. Qytetarët kanë drejt të mbrohen me të gjitha mjetet. Ky, një sekond, Ky është lejohet të bindet qytetarëve, zoti Basha, se është shumë e rëndësishme kjo. Nuk mund të protestojmë, është ndaluar. Dakor, po ju them, kur shteti bie në dorë të banditëve dhe shkel ligjin dhe kushtetutën, siç po shkelet ligjet dhe kushtetuta këtu, qytetarët mund të zgjedhin të përgjigjen me çdo mjet. Zoti Basha, sot Zoti Rama në një studim e emisionit Opinion deklaroi se vija e zjarrit është shëndetësia dhe jo teatri. Po e qau shëndetësinë fakt, e qau dhe ekonominë. Shikoni si janë njerëzit, pas një kacidhe në xhep. Se lekët në kohë pandemie i qonë të oligarkët. Vazhdo një favore për oligarkët. Vazhdo bën tendera me 4-5 fish çmimin e madrave dhe produkteve shëndetësore. Fakti është që me Edi Ramën edhe gjatë pandemisë, Shqipëria u zhytë edhe më thellë në krizë ekonomike, vjedhja dhe batërdisja vazhdojnë, vuajtjet e njerëzve vetëm shtohen, papunësia është më e lartë në rajon, është 10 herë më e lartë se në Maqedoni. Këto janë të vërteta. Zoti Basha, sot jeni gjobitur në Durrës, pasi keni zhvilluar një takim me qytetarët dhe me biznesin. E prisni një gjob tjetër sot? Një band në ikje si këta mund bëjnë çdo gjë. Por jam i bindur që si çdo band do të marrin përgjigjen e merituar nga populli. A ka një plan Partia Demokratike për të mos u përsëritur skenari i Astirit që përmendni? Vjen keq që jeni zhvendosur në një aks gabuar qëndrimeve tuaja. Partia Demokratike nuk është qeveri, është në opozitë. Dhe në opozitë Në opozitë, nuk ka as policia, as ushtri. Ka vetëm shpirtin e rezistencës dhe bashkimin e qytetarëve.
Mënyra e vetme për të larguar të keqe, sa do e vështirë të jetë rruga, është rruga e largimit me bashkimin më të madh shqiptarëve, një orë më parë, një proces të lirë zgjedhor. Thirrjet për policët e shkret që janë vendosur në vijën e parë dhe tani duan të përdorin për mishkur për top, por fat keq nuk kanë funksionuar. Por shpresoj që mos bëhen pjesë e këtij skenari kriminal, sepse shumë shpejt dhe jo vonë, gjithkush që merr pjesë në këtë skenar do të vendosë para ligjit. Për këtë kanë fjalën time, për këtë kanë qendrimin e prerë të opozitës. Presidenti ka depozituar padinë e dytë në gjykatën kushtetuese, ndërkohë gjykata kushtetuese nuk është funksionale. Në një moment kur gjykata administrative merret me çështjet e pronësisë, a keni menduar ju si opozitë të bëni një apel pranë kësaj gjykate për pronën e teatrit kombëtar? Janë në presionin e vettingut. Reforma në drejtësi është në prag të vdekjes sepse të gjithë dinë që vettingu vendoset në zyrën e Edi Ramës. Kështu që unë nuk kam absolutisht asnjë pik iluzioni që në kushtet e regjimit mund veprosh me një lev apo me një lev tjetër. Zgjidhja vetëm është që shqiptarëve t'ju kthehet legitimiteti i parlamentit, zgjidhja vetëm është që shqiptarët lejohen të votojnë të lirë. Ndërkohë para 7 muajsh keni depozituar një padi kundër arkitektit që ka bërë planin e teatrit të ri, i cili planifikohet pra nga ana e Ministrisë së Kulturës dhe nga Bashkia. Ju keni thënë se ndaj tij rëndojnë 3 akuzat. Çfarë po bëhet me padin që ju keni bërë para 7 muajsh? Për këtë duhet pyesni prokurorinë e reformuar. Ju lutem. Sa po ka përfunduar dhe fjalë